Jemi rikthyer në studio dhe na është bashkuar Aurora. Po si të bën çura Aurora? Akuz kart Aurora, akuz për kolegun. Po në fakt ka të drejtë sepse dhe unë mesazhin e shishes e pa pikërisht nga TikToku, sepse është bërë një video shumë virale, ka marrë shumë shikueshmëri dhe shumë komente dhe është bërë si një trend i ri që të gjithë kur të shkojmë në pushime, të shkruajmë një mesazh, ta hedhim në shishe dhe mund gjejmë dhe fatin e jetës në atë mesazh. Me thënë drejtën edhe shumë trend, ndoshta nuk duhet bërë, se mua më kanë ardhur dhe mesazhe, mos e bëni trend, mos ndosni ambientin, siç e kanë shqiptarët këtë pjesën, por unë mendoj që ajo është diçka shumë e veçantë, që nuk para ju ndodh të gjithëve, edhe mendoj që është pjesë fat, nuk ndodh shpesh që ti jesh me pushime, me familjarët e tu dhe të gjesh një shishe, dhe madje ne menduam si pjesë romance, thamë do ketë një mesazh dashurie, por ishte gjithashtu një familje tjetër që kishte të çuar mesazhin. Shisha ishte qelqje plastike. Ishte qelqje. Nuk e ndonë ashtë shisha vodke nga Greqia. Oke, okay, shisha vodke. Vogël nga Greqia, që ishte? Vodke. Vodke. A pse greket pi vodka? Po më sa duke dhe ata si ne. Vodke nga Greqia. Shiko, po mendoj të një sikur të gjithë shqiptare dhe gjithë turistë, 10 milion turistë, plus 1 milion shqiptare që jemi këtu, 11 milion të hedhim nga një shishe në detë. Po ja, ja. Nuk e nisëm në trendin, e nisëm në ta. Nuk ka rëndësi të hedhim nga një shishe. Për shumë, po mendoja vetëm një popullësi në numër jo dhe aqtë madhës, që është popullësia e skraparit, që pjek raki, të hedhim gjithë shishe të rakisë në detë. Ose një miku i në përbashkët, i cili e ka qef, të hedhë çdo shishe që zbrazë. Me të të drejtëm, me të të drejtëm, babi im e mori shishën nga bregu i detit për ta hedhur. Ah, po, e gjithi babi me mamin, dollë në breg. Ku ndodhë kjo, në radhim, e? Në radhim. Dhe ne e mori shishën për ta hedhur, sa po ka dashur ta hedhi, pa që kishte një shishe tek pjesa e sipër, tek një letër, që ishte rrumbullakosur brenda. Edhe aty tha, "Ti pse mirë vajzave?" Dhe ne unë isha me motrën tek çadra. Tani pyetje teknike, sepse jo për herë mund të qelloj që të gjesh një mesazh në shishe. Ju e thyet shishet që morët letrën apo e nxorët letrën nga gryka? Jo, e nxorëm nga gryka. Sa orë argjuat që dilte letra nga gryka? Me të drejtë, s'kishte marrë fare ujë. Jo. Ishte shumë e taposur mirë. Ishte taposur mirë, po. Po, dhe kishte pak vështirësi thjesht për ta hapur, sa ajo ishte në vërtetë shumë e taposur dhe thjesht nxorën letrën. Po, bëri lehtë, po po. Ishte në fillim, nuk ishte në fund fare të shishe, se kishin rrumbullakosur, kishin menduar mirë ata. Se s'para më ndodh që ti prishim intervistat, unë do të them vërtetën, ndoshta intervista zvazhdon dot normalisht pas saj. Aurora është si ne, kështu që origjina e vërtetë e shishes. Në 10 orë Vasili dhe Bedriu, që kam të dy nga një kompleks, janë të dy nga radhima, o vla, qa të bëjmë që të shtojmë turistët, shtojmë një gjë. Di anglisht i tha di, shkruaj një letër si kur janë gjë. E ka shkruar, e ka mbyllë Bedriu, e ka tapos, pra është një gjë përbërënda përbërënda radhima. Në Aurora është në komunikuar me Bedriu, që bëzë që bëjmë familja njëzë. Bedriu nga Anglia. Aurora, qëfar shkruan të letra? Letra shkruan të që ishte një familje, që kishin për 12 vite që bënin pushimet në Korfuz, në Greqi. Në Korfuz, në Kret. Po, e kam shënuar unë gabim në TikTok edhe e kam shëruar më tej në komentë. Ka kam radhëta deri në Xhamil përpara, pritun në Kret. Ne prisim edhe nga Sicilia. Ishte në fakt jo dilema, Kret a Korfuzi, po e kisha shëruar edhe në komentë se e kisha ngatruar unë. Në Korfuz. Më ka Korfuzi, edhe më tej kisha shënuar që ishin 4 pjesëtar, kisha shënuar emrat e familjes, edhe kisha shënuar që we love you hope here, shpresojmë që t'ju pëlqejë këtu, aq shumë sa pëlqen dhe ne. E kishën shkruar në anglisht. Ai që bën reklam Kretës, ë? Jo Kretës, Korfuzit. Dhe pas kishte kontakt. Korfuzit, bëm Korfuzit. Më pas po kishte kontaktin, kishte numër edhe kishte edhe emailin. Jo, para kishte numrin, mos të gabohem, po thjesht unë e fshiva që okay, se nuk është etike që unë ta nxjerr në rrjetet mia sociale dhe ta kesh për vete. Po. Numri i Bedriut nuk ta duhet asnjëherë. Prandaj do unë. Si i thon Bedriut në anglisht? Be dry. Be dry. Be dry është. Po pra be dry, mos futet u shishe dry. Po nuk kupton fare. I çove email apo e kontaktove direkt? I çova email, po thash ndoshta do e shikonte më shpejt tash në WhatsApp edhe nuk prita shumë. Në basë emailit i kontaktova në WhatsApp, më këthujem përgjigje, edhe më te i më duke se ju a kam njësur edhe pisin se qëfar kanë këthujem me mesaj. E kemi, fa. Ata në fakt u surprizuan shumë, këtu ishte vajza atyre, që po shkruan të letrën dhe e kishte hedhur. Dhe më te i ata po thoni që ishte shumë gjë e rallë,
që ne kishin, që e kishim gjetur, edhe tha, është fat ndoshta që edhe ne e kemi gjetur. I thash që janë të mirë pritur në Shqipëri kur të vinë. Do paguash ti pushimet? Ata vinë nga Anglia me të drejtë. Ata do vinë për turizëm tentar. Për post kësaj, do vinë edhe për turizëm... Po mja, ndoshta unë mund të japë disën falas të turizmit dentar. Nuk është ide e keqe. Po, më mirë atë. Familja vazhdoni bën pushimet. Nuk është më mirë pushimet. Domthonë familja vazhdoni bën pushimet në Korfu. Nuk janë bërë akoma kuriozit, ata që shohin përballë ato drita të Shqipërisë atë. Unë ju sugjerova Shqipërinë dhe i thash do mbeteni shumë të kënaqur. Ja si shtohen miliona turistë. Ka qenë shumë afër, kohë që s'kan ardhur. Mund ta kishin vënë dorë asnjë ato shishës. Nuk ka qenë ide e keqe. Ti e di që dikur mesazhet në shishe përdoreshin për të komunikuar me një vend, domethënë zakonisht e përdorin marinarët, detarët etj. Piro i epirit. Ka shkruar mesazhin e parë në shishe. Shishe, kështu, kështu thuhet në histori. Po pra, ku është ajo Odiseja? Domethënë ky ka qenë mesazhi domethënë. Se po e kapën, ishte brapa. Pak a shumë. Tani ti shkruajte një mesazh tjetër, sepse familja të kishte lënë si porosi që traditën vazhdoje. Po, unë i tha çfarë doni që të bëjmë me shishën, dhe ata më thanë që mund të shkruash një mesazh, të mbash të dyja letrat brenda dhe të vazhdoj historia, ta hedhësh në det. Edhe ne qëndruam më pas në dërmi me familjen, edhe shkruajtëm një reply message me motrën, Matej, e futëm prapë në shishe dhe marëm janë një dhe hopëm në detë. Po e shkojtë në anglisht? Po, në anglisht. Gabim. Okay. Shqipën e kuptojnë gjithë. Ja. Po e kole. Kjo goca që është në fotografi, jeni ju? Po, jam unë. Para mesajit apo pas mesajit? Njëra është para mesajit, i të është pas mesajit. E qartë. Janë fotot e pushimeve në fakt. Kardashian. Jo, nuk është ajo, do më të ishte kaq e bukur Kim Kardashian, do më të ndonë të kishte, do në kishte shmëndur më shumë se sa në ka shmëndur dhe ishte. Kisha një pyetje nga një. Ate, komentet thonin që mosif më shishe se ndot ambientin, ndot plajin. Ta një, të besoj të mesajit ti e lë një numër kontaktit të ndin. Falë, ata që i bëm këto komentet janë të njëtë tipa që kure shuajnë cigaren këtu e lën atje? Besojt njëtë të janë. Janë të njëtë tipa që nuk lahan 5 orë, pas ta e futën detë edhe një moment, bëjt, tak edhe, dalë. Po ata. E qartë. A të ka shkruar ndo kush? Ka rënë kjo letër ndo një? Tani, duke qënë se... Duke qënë se letra, shishja në falë, nuk o hodhë ndoshta shumë largë, ose nuk e di, ose thjeshtë aty kishte shumë anije që po udhtonin, shishja rrinë sipër. Dhe mua më kontakton një vajzë dhe më thotë që e gjithëm shumë shpejtë shishën tuaj. Hidhe prapë një motër. Edhe hodhi prapë. Sëpse e gjithë për punë 2-3 ditë është më duket, një gjithë tjilë. Edhe më thaë që po e hedhë prapë, sëpse u mendoj që e kanë gjetur si për dejtit, me ndojë. Ti kure numërin të në telefonit, apo vetëm adresin e-mail? Numërin tim të telefonit, adresin e-mailit dhe Instagram. I paske hapë punë vete, me thënë drejtë, me thënë drejtë, i paske hapë dhe gjapë punë vete. Nuk e me ndova shumë. Me që jemi në këto moment, futemi të këshirat praktike. Fabi, hithë shishe. Sa më shumë shishe. Sa më shumë shishe. Sa më shumë mesajë. Jo vetëm në detë. Të liqeni artificialit i rafës. Vetëm hithë shishe, dhe më të liqeni fargës. Po, është brënda për brënda, kur do e gjenë në farë? Skarën si, të liqeni lepurit të shëngjerit, hithë shishe. Hithë shishe, se duhe në bati dhe parë. Hithë shishe në Romë, në Milano. Se në Romë, së të lë, ku është atë? Ati, ku është tani e në Milano? Jo, ka Milano, ka kanalet e veta dhe Milano. Ta e në Lanë, do shkojnë t'i ku? Në detë, shkojnë në detë, ose... Me gjitha dhe paske kaluar pushime shumë interesantë, paske pasi subjekt veçantë, dhe më thënë, kjo që të kanë dodo të rrimë, kanë dodo mora para 14 vite. Ama, tani. Pse, kolegë të shqipë, pse nuk besonë, s'ka pas detë, s'ka pas shishe, s'ka pas letër, s'dim anglisht, më falë të shqipë. Qëfar gjithë? Gjithat një letër të një personet dhe thoshte, jam nga Nigeria, kam 8 milion e gjusë euro në bankë, nëse më njësë 3.000 dolarë, të para dojnë të zdiku t'ja lë. Po, pra. E, kupton?
Se ato mesazhet në Facebook. Kanë me shishe, kanë me mbyllur se të vini me shishe. Kanë me shishe për para, fillova unë. Sa mora letrën, fillova do blej këtë këtu, do blej këtë hotel, do blej se me kështu e kemi. Tani, Aurora, je përgati për pyetjet vështira, se për këtë punë të kemi thirrur. Po jam përgatitur shpirtërisht. Status jot civil, apo jo koleg. Jam beqar. Do të thënë single, kështu. Po, single. Single. Okej. Okay, beqar, beqar. E, po ç'është kjo botë kështu? Nuk e ditëm. Unë nuk e ditëm. Por e shofin këta njerëz. Tani ta presin këta, ta presin shishe këta. Ta presin këta. Shishe kokës tani. Po presin atë shishen time, më duket. Atëherë me që je në këtë lloj statusi, kush të thot, kush të flet më shpesh në mënyrë negative për statusin tënd? Ata të shtëpisë, ata afër atyre të shtëpisë e kështu me radhë. Në çëm kuptimin klasën mënyrë negative. Shpjegore. Duhet martohesh, unë vetë vite. Askush, duke qenë se unë kam një profesion pak të vështirë, le të themi, se është shumë i bukur. Unë jam laborante dentare dhe po bëj edhe pjesën e stomatologjisë shkollë 2. Domethënë kam mbaruar një shkollë, tani jam në shkollë të dytë për stomatologji. Edhe nuk më thon shpesh se jam akoma edhe shumë e vogël, mendoj. Kështu që kam akoma kohë. Shumë e vogël. Nisë një vjetë. Se mos kemi thënë gjëra që nuk thuan në jo, rene, jo. Jo. Bitë 18, besa. Bitë 18. Shumë e vogël, do me thënë, mendoj për moshën që kam pasë prindrit tanë, që mund të martohesh në shumë herët. E qartë. Je shumë mirë dhe keko. Ka është tjesh një numër, sa më i vogël është më mirë. Prit edhe një vit të paktën. Okej. Sa të vi përgjia shishës. Jo, shpresoj të ma gjenë shpejt atë shishën. Nuk e di pse më duka autobiografike këtë moment. Por si të delkova, të bësh punën që ke, të nisësh një shkollë të dytë, por dhe të jesh shumë e njohur dhe në Instagram. Sepse je një influencere, goxha e njohur dhe ke shumë bashkëpunime. Në fakt, po. Ndonë, gjithë të influencerët janë goxha të njohur, vetëm unë nuk i njoh. Po sepse nuk ke as TikTok dhe nuk e përdor Instagramin për të parë gjërat që jam njohur tani. Çfarë ndryshimi ka? Jo, ka një ndryshim total, sepse tani që të njoha, domethënë nga afër është krejt më ndryshe. Gati-gati do vendosi, masi të vijë mesajit ty në shishe, do hap dhe unë një logarin në TikTok. Dhe as një shishe nuk do hedhim në të koqë pjera. Ma mbej që të ubrash ty që të hapës një TikTok. Kolek, ti ke logarin TikTok? E kemi thënë, për këto raste duhet TikTok. Pra, a, për këto raste. A, ti ke? E ke të rene? Jo, mësë. Jo, e kam e ime. Me fytyrën time. Me fytyrën të dhe? Por. Me pamin e kësamitit, kolek. Jo, kolek. Do ta zbulosh kur djesh shishe. Okej. Tani Aurora, është më mirë të jetosh me Instagramin dhe me reklamat që bën apo? Po, s'të përgjigja. Atë është shumë e lodhshme ti menaxhosh, por që kam shi gjithmonë një tip që i balancoja shumë se pjesën e shkollës, se pjesën e Instagramit. Dhe mendoj që po ja dal ti menaxhoj. Okej, e kam lënë pak pas dore pjesën e Instagramit, duke qenë se jam fokusuar më shumë te pjesa e profesionit tim, por mendoj që nesër pas nesër mund të reklamoj edhe pjesën e shkollës time, të njësë content për pjesën e profesionit tim dhe prandaj e vazhdoj edhe pjesën e Instagramit. Pra do të bësh edhe kur njësë shkollën tjetër, se? Po, po. Mund t'i bësh. Shë që të dyja së bashku. Mendoj që njërë ju mund t'i gjitha të balancat një jetë. Unë për e dalë në basë. Ti e single-single? Single-single. Okej. E beson t'i kolek? E pa beson. Pa parë shishën. Nëse zinë e diri verën tjetër, do presim që të vishisha. Diri verën tjetër, vjen para vitit të ri. Po, do të shkojmë plazh. Po, është ngrohur më kohë, ngrohur globale që hapën. Ku mund të shkojë se me gjeografi nuk kam, shumë mirë. Ajo shishe që u hodhë në... Në klasë, i ke skime. Ku mund të shkojë? Te zemra e patokut. Qese, e duroj, e mbajta, e mbajta, e mbajta. Të falenderojmë shumë, Aurora. Faleminderit, juve ishte kënaqësi. Të urojmë një punë të mbarë dhe shumë sukses. Sa herë që të gjesh shishe me mesazhe jemi pritur në këtë studio. Faleminderit. Do vish me gjithë shishe, me gjithë mesazhe. Nëse nuk të kam pëlqyer gjithçka që ka thënë kolegu, mos u mërzit se herës tjetër ai nuk do jetë. Do ta përjashtoj. Ai ishte shumë të sjellshëm dhe shumë fani. Po, pra po. Tani i bie që dëgjojmë këngë, është ajo kënga e kësaj më. One Republic. Jo, One Republic është një këngë tjetër. Gjindi në shishe. Gjini në bottle. Kështë e këndo? Kristina. Kristina Aguilera. Se s'ka ndryshuar e fare. E pra. Jo, nuk është Kristina Aguilera. Kristina. Kristina mo. Kristina është. Kristina mo. Prapa ja. Me gjatë, herë tjetë. Okej.